vjen në kuvend u miratua shtesa në ligjin e legalizimeve, e cila mundëson përfshirjen në procesin e legalizimeve të rreth 50.000 subjekteve që aktualisht ishin të blokuara. Qeveria përgatiti një projekt që i hapi rrugën përfshirjes në procesin e legalizimit të kësaj mase ndërtimesh, në të njëjtat kushte barazie me gjithë qytetarët e tjerë. Ju bëj thirrje të gjithë qytetarëve që kanë ndërtuar në trual me pronar apo në trual shtet, midis datave janar 2009, qershor 2014, të paraqiten me qetësi në sportelet tona për të bërë vetë deklarimin në qoftë se nuk e kanë bërë, pasi pjesa më e madhe dërmuese e tyre e kanë bërë vetë deklarimin tani, sepse nuk bënin ndarjen para pas, por e kanë bërë vetë deklarimin, por ne nuk operonim dot, të paraqiten pra sporteleve tona për të bërë vetë deklarimin.